Unë bon jetën në aksident në Gjakov, një nga tre viktimat gruaja shqiptare. Një aksident i rënd ka ndodhur mëngjesin e sotëm në fshatin në Raç të Gjakovës, ku si pasoi tre persona kanë humbur jetën. Shkak i aksidentit dyshohet jetë mbër kushtet e këqija të rrugës, ndërsa mësohet se makina është përplasur në urë. Sipas mediave kosovare, ndonë se u tha si fillim se viktimat dyshoheshin se ishin nga Shqipëria, rezulton vetëm një prej tyre. Viktimat e aksidentit janë Rokson Dëmgjonaj, Pietër Ndrecaj, si dhe bashkëshortja e tij nga Shqipëria, Blerina Meqaj. Në këtë aksident janë përfshirë vetëm automjeti tip Ford, ku udhëtonin tre viktima dhe më pas u përplas me urën e doli nga rruga. Shkak i aksidentit mendohet të jetë shpejtësia tej normave dhe lagështia në rrugë.